Të dashur teleshikues, kësa radhe kemi vendosur të tregojmë një kompozim se si mund të dhurojmë një buqet kur kemi një bebe të sapo lindur, sepse tjil është dhe buqeta nësë që sot ne do të realizojmë. Kjo është një buqet e cila mund të përdore dhe për rastet të tjera, por ne kryesisht e kemi për lindje në një baby gox. Mund të përdorim lule mix, si në këtë rast tani, mund të bëhet edhe me lule të tjera, po më mirë mix, sepse jep edhe larmi, edhe pak aromë, se jo gjitha lulet kanë aromë. Kryesisht përdorim të lulet e vogla, tulipani është mbreti luleve. Ti ke zgjidhur gjitha ngjyrat roz për të identifikuar dhe për atë. Po thuaj se të gjitha lulet roz, të gjitha llojeve të luleve. Thash që edhe të japi larmi edhe ta kënaqim edhe mamin. Edhe trëndafilat, s'mund të ngjelle një buqet e tillë pa trëndafila. Po e bëjmë në formë rumbullake që të jetë praktike, të mbahet edhe në tavolinë, ta fusim në vazo direkte. Sa të buqetat me kryesisht me faqe nuk janë edhe praktike në të tilla ambiente. Edhe lulet e vogla të margaritat janë tamam për të simbolizuar atë që tregon që është e vogël e ëmbël buqeta. Trëndafilat. Deri këtu jemi në rregull. Këto janë mbushjet që i bëhen buqetës dekorative, aster. I jep më shumë volum. Edhe gipsofili është te kjo pjesë e aksesorëve bën pjesë. Ta vëmë më në dukje. Deri këtu jemi okay, besoj. Kaq është mjaftueshëm. Dhe gerbera. Po, kjo është gerbera, e cila suam në fillim. Tani për t'i dhënë formën rumbullake, vendosim gjethet, që janë gjithmonë pjesën anësore. Jemi akoma të ajo që duem, kur qojmë një dhurat, duem që dhe të tregoj, jo vetëm vlerën e luleve, po të tregoj dhe vlerën materiale. Jemi akoma në këtë stadë, nuk ka ndryshuar akoma. Do t'i bëjmë edhe një ambalazh, më them, unë. Po, të bëjë një që kontrast edhe me lulet, edhe të përshtatet. Mua do më pëlqente më mirë me një rjet. Do që ndronë të më bukur. Jo, si do që ndronë të më bukur, po të bëjmë një gjë ndryshe, se këto pjesë të paketimin me letra, ne kemi konsumuar. Që kemi edhe vajz. Po. Sigurisht i shkon dhe eventit. Po, kjo është kryesoria që ti përshtatemi rastit. Se pastaj kjo unë e përmenda edhe më sipër që është një buqet që mund ta përdorim edhe për një ditëlindje femre. Do mund t'ia çojmë dikujt edhe për mirënjohje, se është thënë që lulet të çohen vetëm kur ke ditëlindje ose kur edhe pa rast mund t'i çojmë. Çojmë në mëngjes për t'ia rregulluar ditën dikujt. Thank you.
Tani jemi duke vendosur fjongon, janë të dyja me diametër të ndryshëm, për arsye që të bie në sy nga njëra tjetra. Edhe me ngjyrë më të çelur që të dallohet që ka fjongo, të mos jetë e njëjta. Pastaj roza e ëmbël është tamam për rastin. Plus që na përshtatet edhe me lulët. Dhe tani buqeta është gati edhe për klientin edhe për personin që do t'ja dhurojmë. Në mes vërtet që ishte diçka e bukur. Faleminderit. Besoj t'ju pëlqej edhe teleshikuesve.